Do të bisedojmë për dëshirën tone për mu bo gjyqtare, sidomos mos t'ingëlloj keq, po në një sport që është i dashur shumë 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 prej meshkujve. E di që e kom futbolliste, po si erdhi puna me u përcaktu mu bo gjyqtare? Atëherë janë faleminderit shumë për ftesën azore, punina shumë mirë. Që e me rëndësi. Veç pak ta rregulloj mikrofonin. Mirë është. Okej, okay, super, no? Në rregull? Po. Atëherë, fillim, tash modat i beden që futbolin dosh të zoshte, kur të merresh me qatë sport, nuk mund është kur qysh me najtë larkë ti. Kështë që unë dash një shumë të modat që i kom pasur futbolin, e po shë mas një kohë, nuk më isha mu me ndjek ritmin qatë shpejt që i ko futboli, pasi që orientova pak edhe në universitet, edhe vazhdova, e përfundova universitetin edhe mas ne i thash prapë s'pëmi me nejtë larkë futbolit, po du me bu diqka për futbolin edhe vazhdova me referem. Qush ka qenë nëse atë kujtohet ndesha parë që ke referu, qush e rrë puna, ka qenë generatave të reja, apo ka qenë në konkurencën e femnëve, kujtohet ndesha parë që ke referu? Po, ndesha parë ka qenë të këtu ciklet e vogla të fëmijit. Kategorit, po. Në fillem një, dy ose tri lojë kom referu si asistente, derisa e kom ndje që për një me kryesore po duma shumë, edhe mas ne i kom vazhdu si kryesore. Sigurisht, kur ke fillu, ndoshta se ke pas ambicje për me marrë edhe stemën e FIFA-s që pak kolege tua edhe në rajon e kanë, që shka arë procedura, e di, unë e kom qenë pjesë e disa ndeshjeve të kategorive treja, edhe kom pa atë, si me thonë, autoritetin që e ki në fush, edhe është pak problem, sigurisht për ty, në mesin e, po flasë vishë në fush njështë e dy mashkujve, po edhe trenerit edhe bankës masanej. Që shari me menagju situatën? Është e fështirë. Kjo dietë edhe jo që jeni ullë në shpetu e shikut lojen, e dini që e kena pak këtë është tjerë. Për një mas leti, me këshirë. Po mundohem, jone, po mundohem që mi kursy prej gabimeve, mësë në bëhë gabime shumë të mdoja dhe se normal kjo është profesioni gabimeve, na nuk mundu më konë perfekt, vetë zodi është perfekt. Si në robota. Edhe për që ata veç mundona që me po shumicat e sanave që ka do të mi po edhe mundona mu konë sa ma e drejt me ndo drejtsin njërë barabart, jo me bo diqka që ka zdojnë. Anime, natërështë. Edhe, masi, sigurisht dush me fitu një kuotë të gjykimeve për me mujtë edhe me konkuru për stem të FIFA-s, qysh ka shku kjo procedur, në atërga, ke qenë edhe sigurisht edhe njëftu me dhe pi kolegve, se ka një kuotë gjatë për 2016, për e kërë jemi pranu, që kolegët e tu mashkuj janë pjesë, ose kanë stemën e FIFA-s, qysh kanë shku për gatitet për ty para se me shku në ato testë, se kemi bu një intervjist para testeve, po qysh ka shku ajo periudhë e testimeve? Po, laja periudhë kënë gëgjë e shtirë, se na e shumë një me veç pjesën e triumfimit, po nuk e shumë pjesën e qasoj rrugës të shtirë që ti ke ardhë i që atë. U kënë periudhë e fështirë, se u kënë kënë shumë shkurtë. Edhe vetë fakti që në Kosovë nuk ka pas femna gjyqtare kryesore, unë e ku mordhë si e para, dhe me thonë ka pas tjera, po nuk e kanë vazhdu ma gjatë si kurën. Edhe momentin që e ku mordhë lojmin që dhe me thonë do të pajisna me stemin e FIFA-s, dhe pjesa e anës përgaditjes kondicionale, fizike, psikologjike, gjithë shka, që ke pjesu ku unë pak për një mese do të me punu me njerës ko gja adekuatë, që me ta ditë bashkë ku jetë, se na tash janë me fulli realisht, kur imë konë lojtore, na nuk kena bo së tërviti shumë të furta, ju që na s'kena doshtë, s'kena mujtë, po jeni femna edhe sëtë nëse kena bo shumë intenzitet të furtë, ne se na kanë lojnë me pushu krejtë. Të këtu është tjetër nivel, tjetër sistem, është gjithë shka është profesionale dhe du të më konë të në kuën e përgaditëne. E për në atë ku, unë e këmë pas një me kuën shumë të shkurt, edhe një me nuk në shkej bashmirë herën e parë, në Itali që kem, nuk në shkej bashmirë, nuk keq ashtu që shna kena menu, po mirë që morëm eksperiencë ko gjithë mirë, dhe mas në Zvicër e kalum pa pikë problemi me bashkë me Mervanin. Edhe mirë, është fështirë dhe sa kena ardhe i qatë, po mirë tani kur triumfu më fund, i harën tani qatë shka ke hikë. Normalisht, suksesja e kënaqësia, suksesja të është
shumë e madhe se krejt sakrificat. Qatë ka thonë shoqnia, rritë kur ti ke mendu me vazhdu tash ma seriozisht, se që shë përmene tash ti s'ki shumë, që me thonë hapsir, mos me ushtru, mos me majtë kondicionë, se tash përshumë që futbole edhe kategorive të reja është ma i shpejte, është ma dinamik. Qështë ka prit familia dhe rrethe shoqnia, qatë kanë thonë, atë kanë thonë së kjo punë për tia, se të shka. E, jo, veç mami më ka thonë që dhe me thonë të ashtë rritë gjithë e kiqë shtu, a? Së kime najtë kërë shpe. E, jo, veç më kanë pranu edhe shoqnia, din se shumitën e shoqnia si kam sportiva dhe në dhe shumitën edhe shoqet kështu që jenë gëmat ofrë ta i kam që jenë merë me futbol ose jenë refere ose dhe me thonë ato e kuptojnë e din që në kur smi me dollë se si dhe mësë që aje pjesa kur kum shku për herë dytë në Zvicër për mi bo testet fizika atje dhe me thonë që ato dy mui jem kun komplet e izolume s'ku mujtë as me dollë kërkun as me shku me bu naj trep diçka ju se ju kum thonë që është kua jem edhe dëna me nëzohën rosnin edhe ke arrit dhe me thonë ke përfundu me sukses herë në dytë natërishë edhe është eksperiencë për ty ka qenë gjithçka për herë të parë kur ke shku në Rome, në Bajman kërë kemi bu intervjisen. Kërë shkan atje, cilat jënë testimet e ke ditë para prakisht për herën e parë, kërë ke shku, që shë thaj nuk e ke prit herën e dytë, pas taj sigurisht të këmë poqe dhe ke ushtru dhe individualisht. E ke ditë që herën e dytë kemi arrit qëllimin për me marë stemen? Ke qenë ma e bindun të ashtë asë herën e parë? Ma e bindun kam qenë, po me thonë drejten, që ato ditë para se me shku, një më konë, të i bërë nkarkume, dhe më të nëve emocionalisht dhe fizikisht dhe shumë. Po mirë që për një me kom punu me njerës që kom orë i këshila për njerës adekuat që merën me qatë qështje që kanë, dhe më thonë, eksperiencët e tyne. Edhe e kom shfrydzu qatë shumë gjdo detaj, edhe jëmë përgadit qatë mirë psikisht që për një me po du me shku amo dhe për shkaj dhe për me kry, jo më këthy pa e kry. Po prap, gjithmonë e kena një farë pasigurie për shkak mos eksperiencës, veç që kjo është krejt arsyja. Sa aty kur jëmë kundë me tonë ato vojza tjera që jënë kundë konkurente aty, ato i kam pos ka, dhe me tonë ka 2-3 vjetë që jënë kundë veç në djeni që kanë me shku edhe jënë kundë në përgaditit të në kundë edhe e kanë ditë dhe me tonë që kanë me kundë që aty, e une dhe me tonë se që për 3 mu i kanë dhëtë gjithë shka. Po mirë, përfundimi erdhi mirë. Prej rajonit, më duket është një nga Maqedonia, apo qësh është situata me gjyqtare, femra kryesore, se ki sigurisht informata pak ma detajnë? Po, Shqipni është një, edhe Maqedonia ka, po kështu shumë që me pos ka 2-3 qësh që kanë vene tjera, jo, nuk jena është. Po mirë, Shqipni është një, ajo është Emanuela, edhe një u konë, po ajo s'ka mujt me mja dollë me testet edhe. Po, kamisht. Përmenëm që testet jenë njëjta si për juve vajzat, po ashtu edhe për djemë, dhe si që thënë në rajon ka, si që e potencuale në rajon ka shumë pak, në gjishta mundemi nëmru gjyqtarët kryesore. Unë e këm po që ka gjyqtarët ashtreja që po mësojnë ose po e marin zene gjyqtarëve, si të mos nëse zgaboj lidhe rajonale e Prizrenit, këndo është ta mas shumë ti, se këmë pas edhe intervistat e tjera. Me ndonë që kime qenë inspiruse për, ndoshta ishë futbolistet tjera që e marrin vesh në rrugtimin e tyre që së mundër me arritë si futboliste, po apet e ka një mundësi me qenë ofrë futbolit si puna jote? Po, mu, une kur këmë lu futbol, këmë pas shumë shëshni edhe më konë shumë sociale me gjitha ekipit ku këmë shku me lu, se këmë pas fatë me ndru shumë ekipe. Edhe ato e din dhe me thunë që unë e kom do shumë futbolin edhe për një me e kom bu shumë që me konë futbol, po ka njerë njëri dhëtë munale dhe me thunë që ka njerë me nënë që i në rrugën e duhur, për nuk i bashkë saksisht atë ku dhëtë me konë. Ka njerë bashkë një sen që nuk e me nënë, heqë, bëva ki që atë e gjenë vetën mas shumë të. Kështu që menoj që kur të mshojnë mu, që një me kom rri me gojgjamon dhe i këtë, besoj që gjithë sen është e arreqme, nuk ka sen që nuk arrijet. Nëse unë e kom rri që të prej një nivellit, mu i me thonë biklosë sport direkt në universitet, gjithë shka është e mundur. Se për një me stema është seni që gjithë referë ndërën me posë, e sidomos këta që kanë karierë që s'disa vjeqare. E kështu që menoj që nëse veç nuk e gjenë vetën zja referimit është, menoj që është mas ofërmi që mund është me kënë fush futbolit. Prej momenteve tua, a mund është me nga të rëgu diqka matë
më të vështirën që ke pas, e dim që gjithmonë humset e gjenë një anë kush ja ka upluj, një farfurme dhe ajo llogaria gjithë shkojnë mbi gjyqtarët, sepse nuk, që me thonë, nuk e vlerësojnë në aspektin sportiv. Cili është nështë ta momenti ma i shtirë që ke pas si gjyqtarët, sepse tash du të me folë realisht ato ofendimet ti sigurisht as ka veshe nuk kalujnë, sepse edhe e mësu nuk ndodhen vetëm ty, kjo është edhe një piesë nështë ullët e kulturës, po du të me pas pak edhe parasysh edhe gjinin edhe profesionin që është mjaft i shtirë si gjyqtarët. Cili është nështë ta momenti që ke thonë nështë ta pelu, adem, nështë ta ke menu për të rëzim se tash me stemë zbesi që me ndërë për atë punë. Po që ato kategorit e reja në fillim, kërë e pata njës një me, unë nuk e desha bashkë që shkën gjithë qka, dhe me një profesion kërë i e rej, një fjallë me ta thonë të duke që qka u bu. Po ju, kështu e normal, të vjen ka një herë, kërë ka ndonë në i farë, në i mos pajtim me trenerin, nëse di qka, ose mu ka kundërshtu, ose në i gjestë që nuk u do është mu bu. Ka reagu ose diçka dhe në tani për një me jem një keqë, se unë jem njëri që për shamëll nëse bëj një gabim me një luj, mu që ajo më brinë shumë, ekstrem. Dhe më thunë, në ashtë ta nuk flej ka dy ditë vishë pëse e këmë bëj qatë gabim. Kështu që nuk është që na nuk është që e bujna me të kasë në gabim ose me qëllim, veç që nëse na ka ikë diçka ose ka njëherë me nënë që jetu e popur për një me nuk e she. Jena 4 e fira ndut, 4 gjyqtarë jena në fush, edhe për mu mundet me kohën faull, për gjyqtarin e 4 nuk mundet me kohën, për asistentin mundet me kohën, edhe një mendimi shumë të ndryshme që për një me mborët për cilët kënd të jeshe. Po me rëndësi është mësë më bu gabime trashanike, të mdoja që për një me ju kushtojnë klubëve, se edhe ata nuk kam faj për shamba, ata investojnë krejt kohën, krejt vitin, investojnë për me nëzirë një ekip në ba, edhe ti me shku aty me bu një diçka që s'du të me bu, është keq, se për mja u qëtë edhe mund t'im pusht, edhe vetën, mas pori vetën e qëtë keq, se ajo nuk është në regull me bu, po mirë që na në ashtë ta qinë edhe pak femëna, pak po kanë edhe konsiderat shumë. Shumë a mirë, bile, po mirë, për një me po, në ashtë ta gjatë luajs për në thujnë e kështu sene, fjallë, jo bashkë, se po bona modeste, se për një me nuk është që na ofendujnë ashtu me na bu diqka ekstreme, ju, po kanë mos pajtimi, po në fund të lujës pra vina, thujnë, adhe na falë se nashta e te prunë pak e kështu, po i na mësumë, janë, po mësëshe. Të thonë mas lujës, emocionet e ndeshës kënë, po harrujnë tani. Në efekt nervozës. Në efekt nervozës. Cila ka që ndeshëja më në rëndësishme për ty si vetë që ke gjyku që e ke vequa dhe ti ndoshta dhe për intensitetin e lujës dhe sa dhe ti e tonë kohën e shë edhe lujën e bukur gjatë 90 minutave? Luja maj mirë që ju kunë si vjetë u kunë luja për mu luja por ndërkomtore. Më kam fëtu Shqipria për ndeshin mitësure e vojzave seniore, Shqipria me Macedonin. Ajo kunë ndeshja me por si gjyqësore ndërkomtore. Se im kunë edhe me një turnament që e kanë bu UEFA, po aty kam qenë vështë gjyqtare e 4-të, përshka këse një ekip nuk ka u thu edhe një farfurme nuk ka anullu komplet ajtë turne, po qaj e luj në Shqipni u kun shumë luj e mire, u kun luj këgjë intensiteti fort, edhe në gjenë një mire, ishe me stem, ishe njerëzit atyre të tje, një me që dojshin me padurim e të po, edhe është një përfatësus atje në Shqipni është Sokoljarici, është i referave. Ajo është njëri që për në mena ka përkronive Kosovën, që maj vjena i mund të rejnimit këtu në Kosovë dhe bile kësha falendru shumë se në ka nejtë shumë ofrë, dhe ati një tali kërë në ka këshilu shumë edhe këtu lujën e fundit kërë e pota me këta, ka orë dhe ka shiku komplet lujën, mi ka sejtë disa detoje që ka të të në përmirësu, që ka komirë edhe ju në besoj që ta është dita ditës veç po krijej sa ma shumë edhe më thonë po marrë sa ma shumë njëri, po marrë sa ma shumë përvojë edhe po mënoj që dita ditës po pjek në ashtu edhe pe di që edhe nëse më thujnë diqka po dhëtë me morizi. Nësë më ngueqë, dëna me të pytë, a je gati me thuj akullin me qenë gjyqtari a parë që kime referu në një ndeshët Superligës me gjasë dhe këto ndeshët që ti kanë mundësu ose që i ke referu këtë ndeshën ndërkomtare, është se një farë hapi që e mojnë mene ka bua dhe gënë snuza pat pasë më do këtë Turqia me Andorën, apo s'di që shka që ndeshja. Mile bashkë javën e kalu me patën dhe lajmin për kadrëshën e gjyqtarët Kosovës që ndonë drejtsin në ndeshën Finlandë, San Marino, apo. Je gati ti me thuj akullin, diçka që e ka bua, vetëm se një kolege jote, a qush mati, Francesia Stefani Frapart. Qka ta mërmenja ti?
Ti personalisht e gati. Pjo bujna përja qelim rrugën pak edhe komisionit gjyqtarë edhe, edhe përparimit, pse jo? Ata kanë qef shumë gjone me shkuqat, po pak jone normal intensitetit e Superliga me shkujve është shumë i fort edhe duhet një me ko gjoni farë përgatiti, ko gjoni farë për shtotje, trupit tënd me qatë intensitet. Unë jëmë të në kuën të përgatit, e kështu qëllimi normal që e kena që atë, se... Normalisht. Kur të merë stejmen, të qëllimi është me mri që atë, po... Unë jëmë e gashme gjithmonë, nëse ata e ma besojnë, unë jëmë gjithmonë për me bo. Vecë se duhet mi kalu disa peripeti, po, disa shkollë. Shkollë. Po, ndoshta, fillimisht një ndeshit ligës parë, nuk e dija ke pas mundësi me gjyku. Të ligës parë endë jo, të ligës dytë po, të ligës parë endë jo, se këtu të na shkojnë disa... Jënë disa kategori që du të mi i kalu. Normalisht, e mu më karo pak si shpejt mi morë, po tashtë jem të pretendu me morë kategorinë e dytë edhe atërë me morë, dhe me thonë, superiorën. Kështu që menej që du të pak ma mirë me shku pak ma ka dalë. Normalisht, e mërë dhe eksperiencën. Se, një me, na jashtë, njëve na ma shumë na qesin dhe për turnamente, dvojzave u 17, u 19, këtu nuk kanë intensitet shumë të fortë. E kështu që këtu në Kosovë, na shtantarëmën, se di, këta e dinë edhe ma mirë se... Pa tjetër, na e bënëm pak shumë me shaka, pa. Nëse ka mujtë me bu një francezë si Stefani Frappard me thuj gjitha regullat, nëse mujtë me thunë shtu në thojza duke gjyku edhe në kampionat dëtëror që ishte vjetë në Katar, po edhe në Ligën e Francës, në pas më cilë me komentu një prindeshjeve që ajo ka gjyku edhe me dërtejt ka qenë shumë autoritativa. Është kjo një prezhistarëve tua favorite? Unë fatkecish nuk një tjera, tash atë defektin okay. Tem profesional të më dushme njëftë ma shumë, po a është kjo gjyqtarja jote që e për cilë edhe shikon si silët në fushë dhe si reagon? Po, janë atje kërë i në konë në Itali, dhe më thunë, jina në karomu të aku me krejt gjyqtarë të litë, edhe me Stefanin, edhe me Simeonen, edhe me krejt dhe më thunë gjyqtarë që janë e litë, që referojnë për ligat nolta, ma të furta, dhe me thonë gjyqtarë e letë janë ata. Na ka ramu të aku me krejt. Stefania, veç foktis që është femën, ajo dhe me thonë normal që është inspirimi ma i madhë që mënët me kumë për mu. Edhe momentin që kom nejtë me ta, dhe me thonë, kur kom diskutu me ta, se një poru kun që ajo më ka thonë që merë mësim prej meje, edhe ndjek i hopat e me se gjithë shka është e mundur. Nëse unë e këmë buë, krejtë mëni me buë, pëse jo. Vecë se për një me, për me referu në nivellet tila, dhëtë jenë dhe kushte, dhe më thonë testet fizike mi kry me djendë, dhëtë me shkun me nivell, dhe më thonë të me shkujve mo, nivelli femnave është shumë i letë për Stefanien, për shambull, ose për gjyqtarët që da të referujnë edhe të në përligat e me shkujve atje. Kemi e përmende një asistent e tashmëve që kemi, është Lumturia, cila po ashtu tash një kohë gjatë ka stemën e FIFA-s, me gjithat ajo si ansore, si ndihmës, si asistente, në falë, ajo shkën apo i bën këto testet i ka me meshkuj, apo? Po, testet e asistentave me meshkuj, ajo e në nivellin e meshkujve. Okej, sigurisht që e ke buni një parashikim për veti, ato pikat që ti dënë me arritë si gjyqtare, qysh është e vetëm as disa vite, mundim me të pa ndë një turne ose ndë një ajde të themi edhe këto ndeshet kualifikuse edhe për femrën, sepse edhe futbolli femrëve në Evropë është kogje e zhvillum, sidomos në vendet si Spanje, Gjermani, Francë, sidomos jenë do ekipe shumë të forta. Qku është e vetëm të si gjyqtare, se sigurisht kini planifikim një ndër për si cili për çdo profesion? Po, normal, vetë fakti që ti veç pajisesh me stemën e FIFA-s, ajo dita ditës pritet që ti për çdo sukses tonë në gjithë të tregon më ngrit në altë më altë. Na jena dhe më thonë fillestore ta është, edhe jashtë jena si gjyqtore treja, kështu që dhëtë me kalu edhe aty në për kategori, është kategoria e parë edhe mandej dhe në elitë, edhe ajo normal me arku ko gjë shumë se me ta besu një luj komplet të furë ty prej kërkon hetë që thuin, është pak fështirë, po menej që me krijimin e eksperiencës, me punën që e bëj, me gjithë që ato sene që kur të mbledhen krejt bashkë, menej që mas një kohë, dikur edhe ata dhe të mëna i besu normal, se që gjenësit një me i ka shku pak, dhe më thonë, i ka shku një kohë në është apo në fund triumfoj edhe aj. Normalisht. Se gjithë punë shpërblejet edhe
Po, dhe, e kom shikua dhe atë statistikën e ti, ka fillu njerë me ndeshje mjedisore, pastaj do para kualifikuse, pastaj ndeshje pak më të fortë, e kështu më radhë, sigurisht e ka kalzua dhe ai kualitetin që ka si refer. Tregona pak qësh është një, me dalë pak më relaksume, qësh është një ditë një gjyqtarës, së të tash sigurisht ki ma shumë përgjësri se din që sa e reveshat dresën, se më thëmë fanelën e gjyqtarës e ki edhe stemën edhe nuk është bashkë njëtë si kërë qysh ka qenë ma përpara. E qysh shkën një rutinë jotja, sigurisht me ushtrime, me edhe me regjim, edhe të ushqimit dhe gjithë shka tjetër? Po, normal, kur vjen pjesa e profesionalizmit, të normal që dush më përshtat aty dhe dush me ditë që nuk është më njëjtë, sikur kur ke referu në ligë të Kosovës, këtë të fmitë, sikur me shku jashtë, është shumë dalim i madhë. Po, une, kur du me mri diqka, kur ti thëmë vetës jo për diqka, jem shumë e vendosta dhe nuk e bëj. Dhe më thonë, nëso në thëmë që për qëtë ku du me hum peshë, për shambull, ose du me nalë një ushqim që për një men nuk është i mirë për mu, e bëj, nuk e kom problem, se jem për një men peshë që kogjë jem përkushtun që të profesion. Dita jam për një men është shumë e ngarku më janë, se na po do të edhe me punu edhe një punë tjetër, se normal referimi është me sezon. Edhe mirë, po vazhdon, unë punoj edhe në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, aty e kam tash orarin 8 orë, se ma jertë jem konë veç praktik, shtu, edhe tash jem praktik, po tash të kam orarin ma të gjatë. Praktik me 8 orë. Po. E tash normal është pak e ngarkume, dhe po duhet edhe me stërvit, edhe më përgatit se prap në shtator prap në kanë thirë në Zvicër, prap kena mi një norma atje opet, kanë me në testu opet një varë testimi ashtu, me ditë a e kena mojtë formën, a që ka ndodhë. Normalisht a keni marrë stemën veç për me pasë. Se këta para meje, dhe me thonë, djemët nuk i kanë thirë mo. Kështu mas i që i kanë kry një herë, ata mo nuk kanë hirë. Gjatë një ditë, po. Po, na po, neve nga kanë thirë, opet prap jena në shtator atje, dhëtë me përgadit, dhëtë me mojtë formën të në kohën, dhëtë me pasë shumë kujdes në shqem. Gjumin dhëtë me bërë shumë të mirë. Pa tjetër të nësane. Edhe... Paka shumë se që shkëkon sportiste veç edhe me ma shumë disiplin. Ka ra rasti ritmi pa për disa ndeshjeve që kemi shku edhe këm pasi që shkëkan shumë e thonë puna e ka atë knatësin e vetët. Qëka të kënosh ty si refere? Këm pa ata vinë bashkë, kanë fluturimin bashkën, të nkohën bashkë, vëdhe në gjyqtarët e bujnë një farë kimie me zveti, cila është knatësia për me qenë refer. Për shumë, unë këm qenë sportist, këm lujtë basketbol, po të qysh, adin, edhe vetë ma si këm futbolist, e referin e ki ka njerë gjithë të fajtë, që për mena mërë. Cila është knatësia për me qenë gjyqtarë? Profesioni referimit dënë shumë disiplinë, dënë shumë kushte, e që kjo mu është pak strikt, ashtu, që kjo profesionin përqem për qëtë arsye, se unë i du sanet strikt. Në protokoll. I du sanet me shku qysh dhëtë me shku, ju me dalja është ta linja. Kështu që kjo ku njërën prej arsyve dhe tjetra është se kur të dënë, futbolin e këmë dash gjithë dhe diqysh kur t'hi me referu e ndjeja është shumë, ndina shumë mirë. Dhe me thonë, komplet relaksona, si momentin që ti më fushë, jem shumë relaksume dhe njëna vetvetja. Që është në rëndësie, është sigurisht sporti, nështë anipje profesionin e matë shtira, nësë dhe në me arritë më bëhë sportist, paka shumë shtyjet kry për kry me qenë dhe se një ushtarë. Rita një, kësha po qef një mesaj për krejt vajzat, për pëse jo dhe djemët, që të mendojnë që është shtirë më marë me profesionin e gjyqtarit me në ajë për fund, se edhe për mu është një eksperiencë e rinë radio, për shkoj kjo koha shumë shpejt, kur ka dhe mua betë mirë, një porosi e jotja personale edhe sigurisht që e gatshme me ato që ka din edhe mjë ndimu, kërit ata që të drejtojnë ty. Unë ma shumë se djemët për një me djemët e bujnë, që të qyshe mënun me mëri edhe nuk kanë shumë barjera për me pofulli për profesionin e referimit. Ata nëse dojnë e bujnë pa problem. Ndërsa për pofulli, unë ma shumë e kësha ebë një mesaj për qika. Pa tjetër. Unë kësha thonë që ondrat e juja mos i lënin në shpet dhe familia juj, po ku dhe që kanë i merë një me vete. Një djallë nëse ka me dasht, ju ka me dasht me kretë qëto kushte dhe qëto plane që ti i ki. Për i sportit dëmë nuk ka. Nëse, unë mënoj që
bilena që jena sportiste, jena shumë qëndetshme, jena shumë strikte, mënu me mojtë zdë sen vi, kështu që gjitha qika që kanë qef më morë me sport, ju veç spendoj kështu këtë pjesën e dzejes referimit, po gjitha sport që ti menon më morë, dhe heshtë nëse nuk dënë më bu profesionistin qatë sport, bënë për shëndetin tanë, bënë veç për veti, bënë se krejt që kjo periud që kina kalu, që kjo kua prej pandemisë, kështu është sen që përnime pëndikon ekstremisht në pjesën psikologjike të neven, tonën, falë. Edhe mënoj që me sport energjia ki që larguhet, stresin e mon largë, je largë mikut, shëndetit, je gjithë shka, dhe më thonë, e ki gjithë, timonin e ki ti ndurë, kur ti merësh me aktivitet, pa më varësisht shka është taj, ti ki timonin ndurë për vetën tonë, ta është normal, zotin na jep jetën edhe na i mera i kura e ka shkru, po na munuhum dhe më thonë të investo që me jetu shnetëshëm edhe mu plok shnetëshëm, ju me jetë me ashtu kërgjoll në përspitala. Kështu që përbojzat kushdo që është interesume, kështu janë njerës për një merë shumë kompetent që neve na ka nejtë shumë ofër, edhe për një me na përkrojnë federata dhe krejt njerës cilë të miren me referem, jenë shumë të gatshëm për animu. Dhe më thonë, neve vojzave e une, kur jenë fut fillem, edhe kolegët në kanë pri, dhe më thonë, shumë mirë. Jena konë, sikur me konë gjithë pjesë e tyne. Dhe më thonë, jenë konë gjithë mund të gatshëm për qka dhe me animu, që na me dalë sa ma mirë. Kështu që jenë të mirë së ordo, na kushtë dhe që është e interesume, na jena këtë, jene i kini dyrte hopona dhe veç dollëm pa dhe na se për me femrat shqiptore e dina shumë mirë që për një me këna posë shumë barjere, këna posë shumë peripeti që të latina balafaqu, po tashtë për një me zoni unë ka shku shumë nalte dhe... Për sportin në shumë matë sukseshme. Ka gjatë sukseshme në sport, medalit ma kryesore e keni ju. Kështu që, shumë me thonë, rruga është e hapën edhe pse jo, mesa shumë i mirë që për një me sport është një ambasador shumë i madhe, sigurisht aty të ka bu shoqni shumë të madhe në përgjitha vendet, si gjyqtarë, ndoshta si futbolliste. Shumë shkurt edhe për cualitetin e futbollit, isha edhe në finalin e kupës së femrave, po edhe në atë ndeshin kryesore që zhvillu në stadiumin e Fernikelit, qysh e shet tash nivelin e futbollit prej kur ke luajti vetë aktivisht, sigurisht ka ndryshuar edhe kam dëgjuar sidomos të dy klubet që po luftojnë për titull kanë edhe paga mjaft mira tek futbollistët. E kam pasur edhe misinë futbollistën e Lombardën. Po Lombardën e kam pasur si mysafire edhe ajo tregoi që nëse i përkushtohesh punës, mundesh edhe me fitu mjaft mirë edhe në futbollin e femrave. Po, tash mos e veç këto dy klube për një me po tregojnë karakter, po tregojnë lojë mirë, po tregojnë që për një me dina me luë, vëllo, shkurtisht që dina me luë dhe me kalimin e vjetëve për një me sporti po avanson gjithë dit, po vinë njerë që për një me po din mu marë me sport, po din që qata yje që janë, ose qata talenta që po dolin, po din me punu me ta dhe për një me edhe unë jëmë kënë lujën, unë i për cilë zakonisht lujt e vojzave, jëmë kënë që të lujën e cila u lumë në stadiumin e Fernikelit edhe e poshë që për një me patë shumë motiv, patë shumë karakter të furt vojzave, për i dyja ekipëve edhe e kalëzunë aty vetën gëgja mirë të dy ekipët, po ka njëherë fati nuk është që të mund në onën e dy ekipëve, normal që të mund dikush dhëtë me fitu, po mu më ka pëlqy shumë luja e dy ekipëve edhe shumë mirë janë të organizume të dyja ekipet edhe thëmë që edhe ekipet e tjera që janë Super League do të me morë mësem që kur këta dy ekipe munën edhe këta tjertë munën edhe po besoj që me kalimin e kohës ta është edhe kushtet jenë bu pak matë mira dhe besoj që kam u kone edhe ma mirë. Nëse ki diçka tjetër me shtu rritë fajmë dërej për këtë intervjist edhe shpesojmë që shumë shpejt në intervjist në radhës kemi me bu kur ti veqe bën ndeshje zyrtare, ndërkomtare ato që me të plëcu si gjyqtare. Falim diri shumë, me shtu nuk kam kërgjë, së besoj i përmledhëm krejt, po Nina shumë mirë. Qaja me rëndësi, edhe për gëzëdhët i për emisionin e ri që i ke bu, falim diri që punarën nga të se jetën ku në kontakt me njëve dhe të shë shumë shpesh që deli për cilë dujtë e kështu edhe për një me gazetor që i mirën e sport e ki shumë letë edhe më shprej se na i deni paka shumë dhim të atë vikjena edhe mirë veç falim diri që mbiti e që përna po gjenë ku për njëve dhe përna i nëzirën pa krejtë suksesit una
Edhe faleminderit për bashkëpunimin, faleminderit për gjithçka. Faleminderit për juve dhe gjithmonë për çdo sukses dera e emisionit Sporton. Këtu në Urban FM do tjetë hapur rëshim me Rita Veapin, gjyqtarën e parë femër ndërkombëtare kryesore pra me stemën e FIFA-s. Urojmë shumë suksese, dëgjojmë pak muzikë dhe rikthehemi sërish në Urban FM.